Përshëndetje, nxënës të dashur. Mirë se po takoheni me mua, mësimdhënësën Flora Bunjaku. Sot për ju, kam përgatitur një orë mësimore nga lënda njeriu dhe natyra. Së bashku, do të bëjmë përsëritje për njeriun dhe shëndetin. Prandaj, juftoj që të meni pran vetës librin Njeriu dhe natyra, ku bashkarisht do të bëjmë përsëritje te faqet 19, 20 dhe 21. Po ashtu, mund të merrni një blok për të mbajtur shënime. Rikujtojmë. Njeriu gjatë gjithë jetës së tij bie në kontakt me kushtet e ndryshme të atmosferës, me lëndë të ndryshme helmuese dhe mikrobe, të cilat mund të shkaktojnë sëmundje të ndryshme. A mund të më tregoni se si quhet shkenca që na mëson si ta ruajmë organizmin për ndikimeve të ndëmshme të mjedisit? Po pra, shkenca cila na mëson si ta ruajmë organizmin për ndikimeve të ndëmshme të mjedisit quhet higjienë, që rrjedh nga fjala greke, higia, që do të thot shëndet. A mund të më tregoni se cilët janë faktorët që ndikojnë në mbajtjen e organizmit në gjendje të mirë? Pra, për të mbajtur organizmin në gjendje të mirë shpirtërore dhe fizike, ndikojnë shumë faktorë, si ushqimi i rregullt e lloj-llojshëm, banesat me plot dritë, dielli, ushtrimet fizike, shëtitjet në natyrë dhe ajër të pastër, e kështu me radhë. Si e kuptoni fjalën e urtë? Ndalu së ngrëni kur ke tepër shije. Pra, me këtë fjalë të urtë, kuptojmë se duhet të ushqehemi me mas, sepse nëse ngarkohet lukthi shumë, ai nuk mund ta tretë ushqimin sa duhet, e si pasoj shfaqen dhëmbjet. Por, lukthi dhëmb edhe kur nuk e ham me kohë ushqimin. Aktivitetet e ndryshme fizike e ruajnë shëndetin. Pra, përveç ushqimit të rregullt e të lloj-llojshëm, që ka rëndësi për mbajtjen e organizmit në gjendje të mirë shpirtërore e fizike, edhe aktivitetet fizike ndikojnë shumë në ruajtjen e shëndetit. Qëndrimi në natyrë, në diell, lojrat në park, organizimi i piknikut në natyrë, përveç që sjellin kënaqësi për ju fëmi, këto ndikojnë pozitivisht në shëndetin tuaj. Prandaj, mundoni që të shfrytëzoni diellin edhe këto ditët e vjeshtës. Një fjalë e urtë thotë, mendja shëndosh në trup të shëndosh. Prandaj, mundoni që të merrni me aktivitetet të shumta fizike, sepse ato ndikojnë në mënyrë pozitive në shëndetin tuaj. Ta ruajmë shëndetin. Pra, për të pasur trup të shëndosh, duhet të kujdesimi që ushqimi që marrim të jetë i pastër, pastaj të jetë edhe i freskët, të jetë i lloj-llojshëm dhe të merret me rregull. Pra, ushqyerja është një proces përmes së cilit merren dhe përdoren nga organizmi elementet kryesore të ushqimit. Ushqimi është një nevojë bazë fiziologjike dhe një kusht i domosdoshëm për një shëndet të mirë. Trupi i njeriu ka nevojë për elementet kryesore të ushqimeve, të cilat ndahen në klasa, si karbohidrate, proteina,
yndyra, vitamina, minerale, ujë dhe fibra. Siç po e shihni, piramida ushqimore është një piramidë e ndarë në kate, e cila bën renditjen e llojeve të ushqimeve sipas sasisë dhe masës që ne duhet të hap. Në bazë, pra në pjesën ku hapësira është më e madhe, vendosen ushqimet që duhet të merren më shumë. Dhe duke u ngjitur sa më lart, sasia vjen duke u zvogëluar. Pra, siç po e vreni, duhet pasur kujdes në konsumimin e ëmbëlsirave. Trekëndësh i ushqimor. Vizatoni figurat e ushqimeve që konsumoni më shpesh, ndonjëherë dhe më rrallë. Si e ndot njeriu ajrin? Pra, njeriu e ndot ajrin kur flet, teshtin ose kollitet. Hulumtimet kanë treguar se në ajrin e një lokali të mbyllur, sa më shumë personat që kanë të, aq më shumë mikrobe ka aty. Prandaj, kur ka epidemi të sëmundjeve ngjitse, si që jemi tash në situatën e pandemisë globale, ne duhet të shmangemi lokaleve të mbyllura, si kinemave, teatrit, salave të koncerteve, autobusave e të tjerë. Duhet pasur kujdes të shtuar, duke bërë edhe ajrosjen dhe pastrimin e lokaleve të banimit. Pastërtia është gjysma e shëndetit. Si e kuptoni këtë thënie ju? Pra, për të ruajtur shëndetin, duhet mbajtur higjienën personale. Duhet të lani dhëmbët dhe gojën regulisht. Larja e dhëmbëve duhet të bëhet deri në 3 herë në ditë dhe larjen e bëni deri në 3 minuta. Unë ju këshilloj që të mësoni një këngë dhe ta këndoni atë në mendjen e juaj deri sa t'i fërkoni dhëmbët. Po ashtu, duhet të shpëlani edhe gojën duke ngritur kokën me sy lartë dhe me gërglatje t'i shpëlani grykën e fytit dhe bajamet. Sepse në këtë mënyrë, këto pjesë shpëlahen prej pluhurit dhe mikrobeve. Kështu largohen mikrobet e sëmundjeve ngjitse të fëmijëve, të cilat ndodhen me shumicë në grykën e fytit dhe në bajame. A mund të më tregoni se kush e dëmton gjuhën? Pra, gjuhën e dëmtojnë ushqimet, djegës, pijet shumë të ftohta apo edhe të nxehta. Pra, pas ngrënjes së ushqimit, lani dhëmbët dhe gojën regulisht. Po ashtu, pastroni fytyrën, qafën dhe veshët, duke i pastruar çdo mëngjes e mbrëmje, por edhe gjatë ditës nëse është nevoja, sepse në to gjatë ditës mblidhen pluhuri dhe ndytësira. Po ashtu, duhet të laheni regulisht dhe t'i kushtoni kujdes pastërtisë së flokëve, t'i preni thonjët dhe të veshni rrobat të pastra. A mund të më tregoni se si duhet të kujdesni për shëndetin e veshkave? Pra, veshkat së muren nga ftohja. Prandaj, duhet pasur kujdes të visheni me rrobat adekuate duke ja përshtatur stinës në të cilën gjinde. A mund më tregoni, pse duhet të pastroni duart? Pra, duart duhet të pastroni regulisht, sepse
Nëse vrejmë me mikroskop lëkurën e duarve, mund të vrejmë shumë mikrobe e baktere, të cilat ngjiten gjatë prekjes, së mbajtjes së shkallëve, prekjes së telefonit, prekjes së ndonjë kafshë shtëpiake, prekjes së tastierës, lodrave të ndryshme, prekjes së rrezës së derës, etj. Uji dhe sapuni bëjnë pastrimin e duarve. Si duhet të pastroni duart? Pra, duart duhet të pastrohen me ujë të vakët dhe me sapon. Fërkimi i duarve dhe gishtat duhet të zgjas nga 20 deri në 30 sekonda. Pra, shihni se si duhet të fërkohen gishtat dhe duart si pas këtyre 6 hapave. Kush e shkurton kohën e gjumit, e shkurton jetën e vetë. Pushimi më i mirë për sistemin nervor është gjumi i thellë dhe i qetë. Për të bërë gjumë të qetë, duhet të fleni herët në mbrëmje e jo të qëndroni gjatë të zgjuar. Fëmijët duhet të flenë 8-10 orë gjumë. Dhe gjumi cili ju ndihmon fëmijëve është fjetja në ora 20 të mbrëmjes, më së largu në ora 21. Për të bërë gjumë të qetë, duhet të evitoni çdo gjë që ngacmon shqisat. Pra, duhet të fikni dritat dhe të keni qetësi. Çfarë po vëreni këtu në këtë foto? Pra, ky djalosh ka një regjim ditor. Zgjohet në mëngjes, pastron dhëmbët dhe fytyrën, kryen aktivitetet fizike, niset në shkollë, kryen detyrat shkollore dhe kryen pastrimin para gjumit. A mund më tregoni? Po ju, çfarë rutinash ditore keni? Besoj që edhe ju keni rutinat e juaja duke i kushtuar rëndësi të veçantë mbajtjes së higjienës, kryerjes së angazhimeve shkollore, qëndrimit në natyrë e kështu me radhë. Sistemi nervor e dëmton edhe puna për një kohë të gjatë në kompjuter. A mund më tregoni se sa kohë qëndroni ju para kompjuterit? Pra, nxënës të dashur, ju këshilloj që kompjuterin apo laptopët që i keni t'i shfrytëzoni për të hulumtuar ndonjë të dhënë apo edhe për të zgjeruar njohuritë juaja e jo vetëm për të luajtur lojra në ta. Si t'i mbroni shqisat? Para jush kam paraqitur një tabelë. Ku do të paraqiten shqisat e dhëna? Vendodhja, funksioni dhe mbrojtja. Bashkarisht, me ju do të gjejmë vendodhjen e shqisave, çfarë funksioni kryen ato dhe si t'i mbrojmë ato. Fillojmë me sytë. Pra, ku është vendodhja e syve? Në kokë, pra, tek pjesa e përparme. Çfarë funksioni kanë? Pra, janë organ i të pamurit. A mund më tregoni se si duhet i mbrojmë sytë? Pra, sytë mbrohen kur nuk lexojmë në dritë të dobët. Po ashtu, mos fërko sytë me duar të papastra. Veshët. Vendodhja e kësaj shqise. Ku është? Pra, në kokë, në pjesën ansore. Çfarë funksioni ka? Është organ i të dëgjuarit.
Pra, veshët janë organit e dëgjuarit. Mbrojtja. Si duhet i mbrojmë veshët? Pra, mos qëndro afër zërave të lartë dhe zhurmave të forta. Hunda. Vendodhja, ku është? Pra, hunda gjindet në kokë tek pjesa e përparme. Çfarë funksioni ka? Pra, është organ i të nuhaturit. Si të mbrojmë hundën? Pra, mos prek hundën me gishta dhe pastroje hundën rregullisht. Punë e pavarur. Në një fletë të bardhë shkruani. Si kujdeseni për pastërtinë personale? Sa kohë qëndroni jashtë në natyrë? Sa orë gjumë i bëni? Dhe si kujdeseni për shëndetin tuaj? Miru pafshim, nxënës të dashur, ju uroj punë të mbarë dhe suksese.